Kryetari ku vendit Ilir Meta u shfaq para medjave më optimist se kur, se reforma në drejtësi të enten do kaloj me konsensusin e palve. Pas një takimi në Hotel Rogner me kryetarin opozitës, Meta dha garanci se më dat 21 korrik, parlamenti nuk mbyllet pa miratimin e reformës. Ua kam thëmë prej kohë që reforma në drejtësi do të votohet, ua kam thëmë prej kohë që ka vetëm një plan, ua kam thëmë gjithëve, mos mendojnë as plan B, as plan C, as plan L. Plani është me konsensus si pas Venecias, që do thot se ditën e njëte në orën 10, kuvendi Shqipëris fillon dhe nuk do të mbaroj deri sa të miratohet kjo reformë. Edhe kryetari opozitës Lulzim Basha garantoi votën e opozitës në parim për reformën në drejtësi, edhe pse ishte i ashpër ndaj kryeministrit, duke akuzuar si prishës të konsensusit gjatë negociatave në momentin që po bëhet zbardhja marrëveshjes. Por sot duhet ju them shqiptarëve, Partia Demokratike i ka votat gati për të votuar të entën në korrik, 21 korrik në parim draftin kushtetues dhe pas raportimit për 7 ligjet, nën për nën dhe të gjithë paketën. Në lidhje me reformën në drejtësi, Basha dhe Meta janë të gatshëm së bashku të shkojnë në Bruksel për të informuar partnerët mbi çështjet e padakordsuara. I kam bërë thirrje kryetarit të kuvendit që bashkarisht ta zgjidhim këtë në Bruksel për të shpartaluar kështu komplotin e Edi Ramës kundër reformës në drejtësi. Patjetër, dhe unë jam i gatshëm të shkoj me zotin Basha, ja kam thënë këtë gjë dhe ai më ka premtuar që votat e Partisë Demokratike do të jenë për këtë reformë sipas Venecias. Në parim dhe nen për nen jam i sigur sepse gjërat janë tërsisht të zgjithshme. Kryetari Basha pas daljes në Hotel Rogner, thirri gazetarët në Selin Blu, ku informoi mbi dy çështje që mbeten pezull ende për zgjidhje. U kërkua që misioni ndërkombëtar i monitorimit të ketë drejtën të përjashtojë edhe pa argumenta, edhe pa fakte, aplikant nga kandidimi. Çka bie ndesh jo vetëm me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, por dhe me standardet minimale të drejtave të njerëzit në Bashkimin Evropian, në Europë e më gjerë. Pra duan të japin vëzhguesve ndërkombëtar rolin e zëdhënësit të opinionit publik. Pika dytë ka të bëjë me mënyrën se si rregullohet prania e misionit ndërkombëtar dhe funksionimi i tij në Shqipëri. U kundërshtuam me pretendime absurde që një mision që funksionon mbas një marrëveshje të tillë mund të kontestohej në gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Para ditën e së martës, pas takimit me kryetarin e opozitës, Ilir Meta insistoi te konsensusi, ashtu si kundër gjatë gjithë këtij procesi, sepse siç tha ai, kushtetuta e re nuk mund të miratohet me vota të diskutueshme, dhe në pritje të nisjes së negociatave. Kryetari i kuvendit Ilir Meta në një konferencë jashtëzakonshme kishte këtë thirrje. Unë kërkoj moratorium të deklaratave politike. Ti themi stop për betimit, se kush e do më shumë reformën drejtësi. Sepse populizmi e ka dëmtuar mjaft të reformë, tani shkoa për transparencë,